diskutimi me mish prave ti se një shtepi që me fjallë këtu nuk shtyhet, por zilhoni ishte dhe Afrika se ti pa kukoshe një jetë më të mirë, para mo që pasoja turja i hunin familje jote që leshe mrapa. Se to përgjithsisht të gjithë do ishin në ratisë rinia, për sot ishte me të rini këtu, po të ishin sigurt se do kaloshin në përmjet Jugoslavisë dhe po të ishin sigurt që pasohet nuk ishte familja. Pra dhe më thonë se nëse një person në ratisë jashtë, atër pasohet i vute familja, se ti në të rrushin familjen, pra 5 vjetë, 10 vite, dhe të leshin pa shkohë, pra një pa mesa që mund të ishe vlezën dhe motra, dhe i hishin dhe për punet nëse ishin me punë, punë të mira. Nasi gjithë të rritë, faktikisht, me që kishim pa dhe ishim i fije si ti pa të hellën, pra si që ashtë të rinë jesët që kërka një jetë, më të mira atëherë, pra të më thonë që u punoshe një muj për blej palë pantolla, ose për blej palë kusë. Logritët është se shfarë standartit dietik kishim, sa me hangër i ka shatë bukë, edhe atë e kishe me talon, pra nuk ishe mundësi që me blejtë gjithë 2 kile djakë, ishte talon në mujë. Pra, me dhe 1 kile vajullinit, ishte një tesh shumë me shtirë për popullin. Atër në të poparë, së mundësot e kush me në rizani se kampet ishin hapën, burgu i Spaqin, burgu i Borrelin, Balshi, të gjitha këta pra të më thonë, ishin për më bajtë në frikë gjithë popullin, tjetër që ishte jashtë i rrinjë urtë dhe mësë në jetë zonë i gojë se ju pretë atje spaqë që pa të rrinjë dhe 1400 vetë, një të gjallë dhe balë që ka që ishte popullata dhe Borrelli kishte 4-500 vetë, pra të më thonë që ta ishin edhe ma shumë dhe me punu për shtetin dhe për sigurimin e mëndë shumë dhe tjashtëm, një kosisht për të majtë në impresion edhe popullin jashtë. Pra se gjitha ta që më mohen me u këtë në mëhë shtetit, pra janë armisë të këtu dhe pasohet atë dijen, se shkosha atë djelle nuk delë që ma, se ka pakër një shprehje atër në burgu në Borrelit, tu quhet Borrel, qihin dhe nuk delë. E njëta që unë ka pakër edhe në burgu në kamp të Spaqit. Pra se shkosha atë djelle nuk ishe dalje, kishe hyrje pa dalje, nuk dite se të shtot e dënimi, pra, kishe shku atje me 10 vit e burë, po të arrishe që të afroshe për medalë, të dënoshe në 10 vit e tjera, argjitace në propagandë dhe kështë. Si morët për si për ju këtë risk, për da provuar? Për bes me të ndajtën mu, më shtimu, dhe një kushri një atëherë që në ushtri, pa të pasi rast në të resat atje, se nuk kundështaj urnat e komandantit për mos hynë në punë në tonel, sa atëherë dhe ushtria për disa ka kënë si punë burgut, si para burgim. Dhe kë kushrini ishte si i para burgosën në ushtria atje, pra që do të rrëshëm me shku me ban tonelet, si tonelet ishte me rëzikshmeri jetet dhe spranoj. Atëherë e futen në burg, dhe në burgu të nuhën një vit dhe aty gjatë burgut pati nga të resa tje me të burgosën që i ranë qafë dhe kja hasmeri atëherë nga dytërej ne që me shpetu për ta një mungë këtë se pati nga të reske ma ta njësit jashtë edhe për mas të përpunun burg atëherë në morme, ma shpet këtë nismen për se ishim rana me ikë për do i këshim në kohëveret kur ti ishte mundësia që mas ishte ftohë dhe të kaloshe para nësuj në përmjet plashe të rëqinit me në janinje që me kalu jashtë në prandim pra në Itali dhe nga në tjera. Pra se Jugoslavia të ishin këte, nga që Jugoslavia këthem. Dhe ashtu me pra duko shpejtu kja pun pra në arrit me që të dalim një kohë pa kohë që ishte muj i prill data 10 prill të vitit i 1973 u arretisme ne për drinjë dhe punë në Derdhe, ku dorme në Jugoslavijë një vëndin që i quhet një fshatë Ferskanjel. Faktikisht, unë
pak a shumë e dishe se për vetë pozicionin që përnoshe unë, ishe një nëmarje që u qute shvëcim për jorë për kombinatit dunit, që kishe lidhje me këta zonat e Marsis, që ishe në zonat në lume për të tjetë me halu, po unë me që përnoshe në për ta zona me fornizu përnoshit e asaj nëmarje, pra kishe i leje, e deget, edhe kështu që paka shumë e njifshe zonën kufitare atëherë. Mje pa cëllimi ishte me kalu në përmjet malit të Taraboshit, ku me dalë anaj që quhet ka pjesa Vingarit, e me dalë në kraj, atje për miqi, atje e ishin sinjalizum kufini, dhe kufini urute, plus ushtris, po urute dhe ma populli, që ishin bushatarë që ushin atëherë, që ishin njerës të lidhën me sigurimin e shtetit dhe ishin edhe ta matosën ma shtetit dhe këta ushin pjesën e kufinit, se i grupë ushtarësi mund të ishin një tokë me 30 ushtarës, ishte në zëndik me erujt atje, pa erujt e vetë popullit se o qkoshet i një zonë kufitare për shumën, si që është zona e municionit, atje në njifshim se dalot e qytetarin, e fshatarin, për shumë si qytetarin ishte i veshën më nësh, edhe ishte i fije si tush maj majton, edhe fjura të rëgote se fshatari ishte një vujtje të papam në bëjësia të jetë të i punu, dhe buka e të një ishte buk kalamosi që jetë në buk misi, kurse buka jonë ishte buk grunit, pra kishte i nërshim, edhe njerësit ishin matë bujtën dhe matë kontraktu se sa ona qytetit, pra qyteti kishte jetes matë mirë dhe qyteti buti, pra në krasim me fshatin, pra ishte si nata me dite. Dhe kështu që u njifshe ti po qëshin në dhe ta zona dhe gjaja parë që të toshin fshatar, ke leje pasaportin. Pra do më thamë që aji që ishte person që shkote për punu në rata zona, kishte lejnë e deks, plus i pareqishe dokumentin që ishte pasaporta. Dhe personat që ishin njësë për me ikë, nuk ishin lejnë e dita, apo në prabu më noshin, për më smeron të një popullit, se po të bishë në një popullit, ishe i maru. Dhe për këtë arsyrë na, me që pjesa e zonës të banume dhe në ona malit, ishin në gëdishmeri, pra nëmër një. Si që qute, atëherë ne kalume në përmjet drinit dhe mundës me nëtë. Ui ishte shumë i flotë, sa i ftofë ashtë dhe sotë që jena në herë, pra në shënë në ui e detit dhe ui në lisjeni. A shumë i ftofë ui, për vetën asyri se rrjellë në malën dhe ashtë ui borët. Pra imaginojë ndimën që ishte me copa ahoj, por me tri lek njeru nuk e një zënë. Dhe për vetë në atyren që kishe dhe i farë pregaditit se ka marrë pjesë me notin në tërë jam kënë notarë, arritme me kalu dhe u kalume në të zonën që qëllë të fërës ka njëllë, atje pra në pjesën e malit zi, pra në fshatë në të ullëcinit, dhe personat anëj që janë të lillën dhe e një etacion si e jona dhe ata të lillën me sigurimin e shtetit, të ati shtetit që ishte Jugoslavia dhe UDP-ja asaj kohë. Pra, me që në morën, si ku përna përkrahim dhe përna një mojnë, në të nëndësun, ku erdi një oficer me gratin kapitën me dy ushtarë dhe në morën një dhe në qëjnë në Ulqin, pra në polici në Ulqinit. Polici e Ulqinit ishte një post, si të ushe rogën, nuk ishte burkë, por në në afute një rogë misurimi që kishte atë për njësë që prishë në rëndin dhe që cilë, pra gjatë ditë sa njatë, në atë s'ku moshin një ditë, dy ditë, dhe ne atë punë në banë, pra në majten për tri ditë.